Po mirë, mund thot në kush, po neve bëm një ligjë me anë në cilit nuk e konsiderojmë krim çështjen e besimit fetar. Ha? Edhe në mbledhjen e frontit thamë, kupton që feja është një çështje ndërgjegje njeriu të tjerë etj. Po mirë, dakord. Po kjo nuk do të thot se ne heqim dorë nga propaganda antifetare. Sa i përket Kosovës, unë pajtohem me zotin Ramizi se këtu ka islam politik. Edhe është në zhvillim e Sipër. Më në islam, i cili ka për synim që të përfshihet apo të futet në proceset e politikave publike, politikave shtetërore, politikave arsimore, kulturore e kështu. Sepse në qovë se nuk ndodhë kjo, se kjo vend nuk e duran ato, nuk e duran arabizmin këtu, nuk e duran terrorizmin këtu, se duran Bin Ladenin këtu. Po kjo nuk do të thot se ne heqim dorë nga propaganda antifetare. Unë problemi tjetër se shë është ajo përhapja me të madhe e urrejtjes. Përhapja e urrejtjes ka ndiku shumë faktor. Në një është gjendja sociale, në dy është shkolla e lartë e analfabetizmit, edhe në tre është investimi i madh i organizatave ndryshme të lidhne me terrorizmin, të lidhne me Al-Qaidan që kanë funksionuar në Kosovë, madje kanë ndërtuar edhe xhami. Sot në kohë ditore është një ulëmtim shumë i mirë i kolegës Saranda, që ka nisë me OJC-t që veprojnë në Kosovë. Shumica për tyne janë ndaluar në botën, janë në departamentin e thesarit amerikan. Po kjo nuk do të thot se ne heqim dorë nga propaganda antifetare. Gjyqet dhe mbi gjitha kemi pa një nivel të ri të ekstremizmit, të shoqatave cilat maskohen brenda funksionimeve tjera, sikur që janë funksionimit shëndetësi, organizatat cilat jashtë funksionojnë se organizata të dyshimta për terrorizëm, dërsa në Kosovë mirën me sunetia dhe me ndërtime të xhaminjave. Do më thonë, ka një tendencë për kamuflim dhe dikush që kamufluat ka... Si që ka fshirët brenda? Për shumë, ne kemi publiku organizatën El Wakf al Islam dhe lidhët e saj me Bashkësinë Islame që financën xhaminjat Bashkësisë Islame, dhe risa e ne ta organizatë në për komunikimet, në për kablogramet e Shtetet Bashkuara të Amerikës, cilësot si organizat që mbështet terrorizmi. Ndërsa në Kosovë është e kamuflune në kuadrë të një poliklinike e cila miret me suneti dhe një të nku është në kuadrë të mardhonje kontraktuale me Bashkësinë Islame. Po kjo nuk do të thot se ne heqim dorë nga propaganda antifetare. Pra, e kisha fjallën që agendën islamike po është influencimi, mbështetja e këtyre grupeve është e papranueshme për ne. Ku është rrezikun? Rrezikun e shoh tek mbështetja. Në fakt, unë do doja që Turqia do doja që të ishte dera e mbyllur për këto rryma. Porta e cila i pengon këto rryma për të deportuar edhe në Kosovë dhe jo anasjellta. Ku e shoh rrezikun e thash? Rrymat islami politik është shumë i rrezikshëm për identitetin tonë kombëtar, është i rrezikshëm për demokracinë, është identiteti ynë kombëtar. Ne jemi përcaktuar për identitetin. Ne jemi komi më i lashtë në Evropë. Po kjo nuk do të thot se ne heqim dorë nga propaganda antifetare. Pasim ma ushtrani. Për ndërtimi xhamia nuk paraqet rrezik. Nuk paraqet rrezik absolutisht për shoqërinë tonë dhe për ekstremizmin. Ka mundësi ta shtojmë debatin në frymën e asaj për cilën jemi. Urna, për ata që je këtu. Dhe mos krijohet përshtypja që kemi vënë gjykatorë Bashkinë Islame. Ajo që po sot ose sonte po diskutojmë. Jo, ajo është realitet që vazhdimisht. E cila është në sinkroni pikërisht në opinionin dhe kronika që u transmetua më herët dhe ajo që është për shqetësim. Ne nuk tani të bëjmë një dallim mes terrorizmit global, ekstremizmit dhe radikalizmit. Ajo që po diskutojmë ne është një ekstremizëm, një radikalizëm dhe Departamenti i Shtetit, përkatësisht me raportin e tetorit Mosgabofshat këtij viti, nuk flet për prezencë e terrorizmit. Por paralelimet që ne po i dëgjojmë dhe tani po i diskutojmë këtu, flasin për prezencë të radikalizmit, i cili po të zbërthehet
për opinionin, për qytetarë, gjithë ata që po bojnë terror në emën të ashtu, ose terrorizëm, që merren me terrorizëm, me qëllim të përmbysjes rendit, qoftë botëror, qoftë shtetëror të vendit atje, e bëjnë në emër të asaj të luftës shenjë që dia kanë vu emrin xhihad. Po kjo nuk do të thotë se ne heqim dorë nga propaganda antifetare. Vrasje edhe kanë nxjerrit domosdoshmë në saj. Kjo tendencë e komunikimit. Lutem, unë jam njëri jo jam ekspert i komunikimit. Po flas për zonësi. Mfal. Jo më ekspert. Kur ti akuzosh, në këtë rast, kur ti pyetesh, edhe nëse ti shkon jo këta, jo ata, përgjigjun pyetje. Pyetja është e qartë. Bëni pyetje. A jemi në të rrezikum? Unë them se jemi shumë të rrezikum. E pa fojën tonë. Kjo është një situatë që e ka marrë botën më para. Jo, jo, tashmë jo, jo tashmë po flas. Ka dhe kur fjati, ta shumë për fjati, unë dëgjohë, unë dëgjohë, jo, shënoj pyetje, për dhe përgjegjë kur fjati, se përfundoj pyetje, se përse të kemë mërë, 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 ta shumë për fjati, ta shumë për fjati, ta shumë për fjati, jo, jo, ta shumë për fjati, na kemi problem të, na kemi problem të komunikimit, kur ne mirem e këto kemi kërcëtim serios, edhe kur ne du të më mledhe, me thonë, ku është përgjegjësia, këtu i kemi dy përfaqësues të shtetit, institucione, ku përgjegjësia është shumë e madhe. Shteti jone ka injoru këtë, mos harrojmë. Shteti jone ka injoru. Ja ku jemi sot. Edhe vazhdojmë injoru, do të gjendemi edhe më poshtë. Shefqet Krasniqi ndalet nga policia para 60, i gjetet armatim makinë. Edhe thonë, shht, le, se po përcjellet. Po kjo nuk do të thotë se ne heqim dorë nga propaganda antifetare. Në pozitë shumë të. Kemi problemin brenda vetë. Brenda vetë këtij komuniteti nuk kemi problem se këto grupe Mirë, kur keni thënë çarjet në fe. Po, shtimi pikre... i islamistëve konservativ alarmon kosovarët, ju keni thënë që 5000 të rekrutuar radikal në shkrimin tuaj, të hulumtues 5000 jo, radikal janë. Sipas disa dokumenteve që kam, unë dokumenteve që kam siguru, i rreth 50000 persona në Kosovë që i besojnë ideologjisë tjetër. Këta pikë së pari, nuk pajtojnë me mënyrën se si janë falë më herët në Kosovë. Më thënë tash, kanë probleme me zveti, nuk falën një si kur ne, nuk kryen një rritet fetare. 50000, më qenë shumë. Këto janë dhana, cilat unë e kom thënë që nuk janë zyrtarë, janë dhana, unë kom hulumtu edhe nuk kom verifiku. Nuk besej që ka 100000 në Kosovë që falën. Këto janë dokumente të institucioneve zyrtare, cilat qarkullojnë për institucione. Këto janë, burimet mia, cilat i kom siguri janë harta, janë domethënë satri, janë duke u shkullu jashtë. Çka kom dasht me thonë, me shku me intervistu këta njerëz prej së afërmi. Po mirë, mund të thotë në kush, po neve bëm një ligjë me anë në cilit nuk e konsiderojmë krim çështjen e besimit fetar. Ha? Edhe në mbledhjen e frontit thamë, kupton që feja është një çështje ndërgjegje e njeriu të tjerë etj. Po mirë, dakord. Po kjo nuk do të thotë se ne heqim dorë nga propaganda antifetare. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين.